Pak dit nga çelja e sezonit turistik, thuajse e gjithë via bregdetare e vendit nuk është ende gati për pritjen e turistëve. Pushuesit e parë ditor, por dhe pronar të hoteleve dhe restoranteve për gjatë bregdetit, thonë se krahasuar me vitet e shkuara, masat nga njësitë vendore, si vjet janë më të vonuara. Kështu në Durrës vetëm këto ditë ka nisur puna për heqjen e leshterikëve dhe mbetjeve të tjera nga porti e deri tek vilat qeveritare. Po operohet me plugimin dhe disinfektimin e zonës, plazhit. Dhe duke me këtë ritëm që po ecim, themi se brenda këtij afati datës 15 maj do të mbyllim. Banorët të zonës e sidomos pensionistë ankohen se problem mbetet edhe mungesa e hapësirave publike, si dhe uji i pishëm me orar të kufizuar. Problemi kryesor është uji. Po s'pa të ujë s'ka, banjo s'ka, se sistemi më ujë e zetë s'ka, asin gjithë s'ka këtu qëka. Pastërtia duhet qëtë pak më në nivel, është dobët me pastërtia. Moti i miri ka populluar më herët se zakonisht brigjet e jonit, por edhe aty problemet nuk mungojnë. Disa zona në Vlorë, konkretisht tek plazhi i vjetër dhe akademia, vazhdojnë të jenë shumë të ndotura nga mbeturinat. Gjendja duket më e mirë tek plazhi i ri, ku përpunohet për pastrimin e rërës. Kemi bërë një pastrim para prak për para disa ditësh, do të rikthehemi një përsëri për të dhënë një pastrim me goditje të përqendruar dhe pastaj grupet e punës do të jenë prezente gjatë gjithë kohës. Një panorama spaktuese për turistët ofrohet aktualisht në plazhin e Velipojës në Shkodër, ku vetëm pak kohë më parë janë shembur ndërtime të paleje. Gërmadhat kanë mbetur ende aty. Me largimin e tyre pritet të nisë edhe pastrimi i brezit të rërës. Përmbytjet e muajve të kaluar kanë dëmtuar edhe rrugën që lidh këtë zonë turistike me Shkodrën. Paralelisht po punohet edhe në hyrje të plazhit, ku rruga sipas drejtuesve të komunës do të jetë me 4 korsi. Po kryesisht në rreshtet na kanë dëmtuar për arsye se kanë rënë vazhdimisht edhe s'kanë lënë, si më thon, firmat që të avancojnë me punimet. Së dyti në zonën të Urazelulit kanë një vend që na janë bllokuar vazhdimisht. Në proces në Velipoj është edhe pedonalja e re me gjatësi 1400 metra, që do të krijojë një ndarje mes brezit të rërës dhe ndërtesave të pushimit e shërbimit.